Dalin e parë mediatike në prag të debutimit në edicionin e ri të Ligës së Kombeve, Silvinho u desh ta nisë me sqarimet në lidhje me listën e lojtarëve të grumbulluar për sfidat ndaj Ukrainës dhe Gjeorgjisë. Pasi konfirmoi mungesën e brojës për shkak dëmtimi dhe zëvendësimin e tij me Ozunin, të cilin më herët nuk e mori në European, tekniku brazilian i kombëtares u ndal tek mungesat e Muçit, Etrit Berishës dhe Bares, si dhe risit Zeka Espahiu. Kur flasim për listën e madhe, mua më duhet të zgjedh. Un kam parë me gjithë stafin dhe kemi vetëm një ansor të madh, që është Hasani. Nda ishte momenti të vlerësonim dy të tjerë. Kemi parë shumë, por Zeka dhe Espahiu janë lojtarë që duhet të vlerësojmë. Janë në të dy të majtë dhe mund të bëjmë praktikisht të njëjtin rol. Kedi Bara është pjesë e listës, kombëtari është gjithmonë e hapur për lojtarët, nuk mund të zgjedh më shumë se 23 lojtarë. E njëjta gjë vlen edhe për Muçin. Mua më pëlqen shumë, por është e rëndësishme që lojtarët të përmirësohen. Kombëtari është e hapur, por në këtë moment Etrit Berisha nuk ka klub. I pyetur nga Vision Plus nëse e sheh Ligën e Kombeve si mundësi për të freskuar kombëtaren përpara kualifikuesve të botërorit, Silvinho deklaroi se është kundër eksperimenteve. Ne jemi në rritje, por nuk kemi një hapësirë pune si eksperiment. Ne duhet të shkojmë drejt objektivit, të shkojmë në fushë dhe të punojmë. Pas Europianit kemi më shumë eksperiencë. Tani duhet ta përmirësojmë, por duhet të përmirësojmë skuadrën të bëjmë diçka të bukur. Përfaqësojmë njerëzit në fushë me zemër, shpirt, skuadre. Kjo është ajo që ne duam të arrijmë vitin e ardhshëm. Grupin e Ligës së Kombeve me Ukrainën, Gjeorgjinë dhe Çekin, tre rival të cilët ishin pjesëmarrës në Euro 2024, Silvinho e konsideroi të vështirë dhe të paparashikueshëm. Megjithatë, trajneri shtoi se lojtarët janë të motivuar për të marrë më të mirën nga ndeshjet e radhës, pikërisht pse e njohin forcën e rivalëve. Dueli i parë ndaj Ukrainës luhet më 7 shtator në Çeki, ndërsa Gjeorgjinë presim në 10 shtator në Tiranë.